se dispeqeri duhet jetë shumë vigjilent, shumë gjaktaft. Në këtë raste, kur ka kërkesa, të bëhet një lloj triazhi edhe i të dhënave, domethënë klasifikimi, a është rast me fjala imediat që duhet të ndërhyjet me njerë, apo është një rast që mund të presë për një kohë të caktuar, nëse veç ekipet janë të angazhuara. Ne shpesh ndodh që jemi në një rast jo urgent, nëse paraqitet një kërkesë që dyshohet për një sulm zemër ose një arrest kardiak, duhet të ndërpritet ajo vizitë nëse kemi të bëjmë bje fjala me ndonje gastroenterokolit, që për cilët me ndonje vjellje, me ndonje bakshitje, por që nuk është të rezikum, nuk jenë pytje minutat, atëherë kryet rasti urgent vazhdohet edhe trajtohet, pastaj i kthehemi aty rastit që veç kemi filluar. Do të thotë bëhet një lloj triazhimi dhe këtë përvojë e kanë, mund të them, stafi shëndetësor që punon dispeçer në shërbimin gjithsen qendrën mjekësisë urgjente. Kjo ndoshta është edhe arsyeja, më fal që po ndërprej, kjo ndoshta është edhe arsyeja që dispeçeri edhe parashtron shumë pyetje derisa fol në telefon me ne. Jo, kur jemi te pyetjet duhet të jenë koncize. E para që kërkohet, do të thotë, duhet të fokusohet në patologji, në smurje, nëse është fjala një dhimbje gjokësi, si kur ka filluar, si po manifestohet, si po zgjerohet, si po ashpërsohet me kalimin e kohës, o një përshkrim detal dhe konciz i patologjisë që është simptomeve që është faqë smundja, kur dëshojmë e marrë shamo një sulm zemër, që është edhe shaktari me i shpesht edhe i vdekjes, edhe e ka edhe smundë shmërin më të lartë, por edhe rrezik shmërin e ka më të lartë. Andaj këto raste duhet të jemi shumë të kujdesshëm, edhe informata duhet të jenë koncize. E mora vetëm shembullin e një infarkti akut miokardit. Por veç kësajna duhet t'jepet edhe informata e sakt se ku ndodhet pacienti. Nuk duhet të nërvëzohet qytetarin nëse pyet dispeçeri se ku ndodhet ose në rastet pa qarta pse jo edhe të lokalizohet në bazë të ndonjë udhkryqje, se ndonjë objekte që njihet në qytet, ose të kur ka pakjarësi të ofrohet qytetarit dhe të del një vend caktuar të apret ekipin mjekësor dhe ta drejtojë. Njëkohësisht do të krijojnë edhe kushte për çaste sa më të lehtë në pacientat që të kërkojnë ndihmë urgjente. Mos janë pengesë, fjala bën orën ditë ose gjasandet apo rrugë të ngushtë ose ashensorit të jetë mani disponueshëm që kur është gjitja në shkallë të larta, e tjerë të bëhet ndryqimi i vendit ku do të intervenohet, por flas edhe më gjatë natës dhe këto janë sfida të cilat mund të kalojnë në bashkëpunim me qytetarin. Me qenë se ne jemi për pacient në shërbim të qytetarit, atëherë bashkëpunimi është me një rol vendimtar ose të themi imediat për të qenë efikas ndihma urgjente dhe njëkohësisht për të shkurtuar ajo koha e intervenimit.